Na ka ndodhur të gjithëve, më shpesh se sa duam ta pranojmë. Gjithçka po shkon perfekt. Biseda rrjedh, kimia është aty, takimet duken si të shkëputura nga një film romantik dhe papritur, heshtje. Personi zhduket, asnjë mesazh, asnjë reagim, asnjë gjurmë. Sipas astrologëve, këto pesë shenja të zodiakut mbajnë rekordin për t'u zhdukur pikërisht në momentin kur marrëdhënia fillon të marrë hov. Jo se janë të këqinj, por sepse emocionet e forta, frika e refuzimit ose nevoja për liri i shtyn të largohen para se të lëndohen. Binjakët, mjeshtrat e zhdukjes së papritur. Me binjakët gjithçka nis në mënyrë magjike. Biseda të gjata, energji, humor dhe një ndjenjë sikur jeni të lidhur telepatikisht. Por kur marrëdhënia thellohet, te binjaku ndizet alarmi i brendshëm. Të sunduar nga Merkuri, ata duan komunikimin, por kanë frikë nga intensiteti emocional. Në momentin kur gjërat bëhen shumë serioze, binjaku shpesh zhduket për të ruajtur lirinë e tij, edhe nëse në fakt është i interesuar. Akrepi zhduket për t'i mbijetuar dhimbjes. Akrepi nuk zhduket nga indiferenca, përkundrazi shpesh zhduket sepse ndjen shumë. Nëse akrepi ndihet i tradhtuar, i zhgënjyer apo i ekspozuar emocionalisht, reagimi i parë është të ndërpresë çdo kontakt. Për të kjo është një formë vetëmbrojtjeje, nëse largohet i pari nuk mund të braktiset. Shigjetari, liria mbi gjithçka. Shigjetari është shenja e aventurës. Ata hyjnë në fillim të një lidhje me pasion, energji dhe buzëqeshje. Por kur marrëdhënia nis të kërkojë stabilitet, ata ndihen të kufizuar. Pikërisht atëherë vjen zhdukja, jo sepse nuk kanë ndjenja, por sepse e urrejnë rutinën. Për shigjetarin çdo kapitull ka një afat, kur mbaron, ai ecën përpara pa shpjegime. Peshqit, romantikët që ikin nga frika. Peshqit janë ëndërrimtarë dhe shumë emocionalë. Jetojnë gjithçka me intensitet të madh, por kur e ndjejnë se përralla po mbaron, fillojnë të tërhiqen në heshtje. Nuk e bëjnë nga egoizmi, por sepse nuk përballojnë dot konfliktin dhe kanë frikë të lëndohen të parët. Ujori, kampioni i zhdukjes së ftohtë. Ujorët vlerësojnë pavarësinë mbi çdo gjë. Ata janë shpesh emocionalisht të rezervuar dhe kur ndihen të mbytur nga ndjenjat e dikujt tjetër, reagimi i tyre është të shkëputen menjëherë. Për ujorin, zhdukja është mënyra më e thjeshtë për të rifituar hapësirën e tij. Në këtë sjellje nuk fshihet mungesë interesi, por frika për të treguar dobësi. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.